Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak do të ndiqni. $101 milion nuk do të qarkullojnë në ekonomi në 9 muaj të këtij viti, mos realizimi i shpenzimeve kapitale, të njohura ndryshe si investime, është rreth 21%. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mblidhet nesër për mandatin e Agim Kajmakut, kryebashkiaku të Vorës që ishte arrestuar në Greqi për falsifikim parash. Lulzim Basha i bën thirrje Partisë Socialiste të reflektojë dhe të pranojë zgjedhjet e parakohshme para se të ketë një dështim tjetër për çeljen e negociatave. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Vetëm pas pak minutash do të keni mundësi të dëgjoni raportime të minutave të fundit, të cilat vijnë nga zhvillimet nga aktualiteti e politika në vend, rajon dhe botë si këto. Përfaqësuesi i përhershëm i Rusisë në BE fton Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të bëhen pjesë e forumit ekonomik euroaziatik pas refuzimit për hapjen e negociatave nga Brukseli. Albin Kurti takohet me Vjosa Osmanin, biseduan për përgatitjet për qeverisjen e re dhe sfidat që na presin, thekson kryeministri në pritje i Kosovës. Ushtria amerikane publikon pamjet e para të ofensivës në Sirinë Veriore, e cila rezultoi me vdekjen e liderit të ISIS al-Baghdad. Në video, forcat amerikane në teren shihen teksa qëllojnë kundër militantëve, ndërsa helikopterët i afrohen kompleksit ku fshihej terroristi. Shkencëtarët lëshojnë një alarm të ri për përmbylljen e vijave bregdetare në të gjithë planetin për shkak të rritjes së nivelit të deteve deri në 2 metra në 3 dekada. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mblidhet të premten për të shqyrtuar çështjen e kryebashkiakut të Vorës, Agim Kajmaku. Mandati i tij është në diskutim për shkak të një arrestimi dhe një procesi gjyqësor në Greqi, ku ai u përball me akuzën e falsifikimit të parave dhe në shtator të këtij viti u shpalli pafajshëm. Nuk përjashtohet mundësia që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i kërkojë prokurorisë informacione shtesë, çka do ta shtynte në kohë vendimarrjen për mandatin e kryebashkiakut. Më herët gjatë ditës së dieshme, Partia Demokratike i kërkoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të shkarkojë pavonesë kryetarin e Bashkisë së Vorës. Sipas demokratëve, për këtë vepër të kryer nga Agim Kajmaku, ligji parashikon humbjen e menjëhershme të mandatit dhe dënimin deri në 4 vjet burg. Shkresa i është dërguar për dieni edhe ambasadës së SBA-s dhe Bashkimit Evropian. 500 persona janë dëshkuar nga ligji i dekriminalizimit, por siç vëren drejtori i Institutit për Studime Politike, shtetit i mungon një databazë që të identifikojë personat e larguar në mënyrë që të mos u jepet mundësia për punësim tjetër në administratë. Sipas tij, edhe partitë politike duhet të ndëshkohen me ligj nëse promovojnë individ me rekorde kriminale. Ndjekim afrim Krasniqin. Numri total shkon jashtëzakonisht i larg, shkon rreth 500 individ. Nëse marrim edhe numrin e madh të shqiptarëve bashkiak të cilët janë eliminuar nga kandidimi ose janë gjatë procesit të zëvendësimit, janë penalizuar për shkak të dekriminalizimit. Ju flisni për 500, ndërkohë në të dhënat zyrtare të cilat figurojnë edhe në rrjete, duket se figurojnë vetëm 117 të cilët janë edhe me dorëheqje edhe me shkarkime. Ky është problemi i madh i sistemit ton shtetëror, po themi, i mënyrës së funksionimit. Nëse sot një qytetar nuk ka një faturë të paguar, shteti ja gjen adresën dhe i dërgon faturën, dhe nëse nuk e pagon faturën penalizohet. Ama për dekriminalizimin dhe për gjëra kaq serioze, shteti nuk ka një database. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, tha se nuk ka më kohë për të humbur për zgjidhjen e krizës politike dhe miratimin e reformës elektorale. Basha këmbguli për zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe vendore në të njëjtën ditë, por përmes zëdhënëses Elisa Spiropali, qeveria tha se për zgjedhjet duhet pritur viti 2021. Lulzim Basha takoi raporterët e Këshillit të Evropës dhe këmbguli se nuk ka më kohë për të humbur me miratimin e reformës zgjedhore, me qëllim mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Kryetari i Partisë Demokratike la të hapur çdo mundësi për të diskutuar ndryshimet ligjore me shumicën, përfshirë
edhe mundësinë që vetë opozita të thërras në tryezë dialogu mazhorancën. Ne jemi të hapur për gjithë instrumentat që garantojnë rrugën përpara, rruga që kalon përmes miratimit të reformës zgjedhore, garantimit vullnetit politik më e rëndësishme për zgjedhje të lira të ndeshme dhe zgjedhjeve të parakohshme parlamentare dhe zgjedhjeve vendore kushtetuese të mbajtura në një ditë. Ndërkombëtarët kanë vënë afat përfundimtar për miratimin e reformës dhjetorin. Me të njëjtin kalendar po punon edhe mazhoranca edhe opozita. Kur Ady CNN e pyeti zotin Basha edhe sa kohë mund të presë Partia Demokratike për zgjedhjet e parakohshme, lideri i opozitës nuk dha një datë, por duket se kishte si referencë takimin e pranverës së Këshillit Evropian, ku pritet të trajtohet çështja e negociatave me Shqipërinë. Nuk është çështja se sa kohë pret Partia Demokratike. Çështja është që Shqipëria ka humbur 4 herë për shkak të këtij kryeministri rrugën drejt Europës, dera është mbyllur 4 herë dhe mbyllja për herë të 5 do të ishte fatale. Kërkesës për zgjedhje të parakohshme, qeveria ju përgjigj brenda pak minutash, duke i bërë të qartë Bashës se duhet të presë vitin 2021. Sa i përket reformës zgjedhore, zëdhënësja Elisa Spiropali kishte një paralajmërim. Sa më shumë Lulzim Basha dhe shumica e tij imagjinare refuzojnë dialogun për reformën zgjedhore, aq më pak kohë kemi ne për të humbur me ta. Brenda dhjetorit do të votojmë reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-dir dhe do të vazhdojmë tej me pikat kyçe të procesit të integrimit evropian, duke e përdorur si hartë drejtuese rezolutën e Bundestagut, si edhe të gjitha pikat e tjera të programit ton për Shqipërinë që duam. Kush grisi kontratën me zgjedhësit e tyre, deklaroi zëdhënësja e qeverisë, nuk ka të drejtë të prish kontratën e shumicës me elektoratin e saj. Procedura e partnerit publik-privat për rrugën Thuman Kashar. Në studion e Ditarit jemi rikthyer me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Musa Ulqini, i cili do ta flas pak më shumë në hapësirën e sotme të intervistës. Mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Ulqini, mazhoranca socialiste ka disa sfida me të cilat po përballet kohë pas kohe. Së fundmi një jo e marrë nga Bashkimi Evropian dhe tashmë probleme të reja sa i përket deklarimeve për dekriminalizimit pikërisht të kryebashkiakëve të dalë nga zgjedhjet problematike të 30 qershorit. Çfarë mendon Partia Socialiste sot? A është momenti për të reflektuar? Po unë besoj që Partia Socialiste vazhdimisht ka reflektuar dhe për shkak të reflektimit, gjërat kanë ecur, siç kanë ecur, që në sfidat elektorale që janë prova më e madhe e partive politike, Partia Socialiste ka ardhur duke rritur mbështetjen nga elektorati. Momentalisht ne po zhvillojmë një proces shumë intensiv në partinë tonë, që janë zgjedhjet brenda partisë, dhe ne synojmë që gjitha problemet, defektet, mos funksionimet, njerëz që nuk kanë qenë të angazhuar, problemet të cilat duhet që të jetësojmë në ndryshimet në kushtetutën tonë, që është statuti i partisë në kongresin që marrë në janar. Pra ky është një proces organizativ, po shumë reflektues. Për të gjitha gjërat që tani po vim tek pasojat e një përgjigje negative, një mbyllje deri nga Bashkimi Evropian edhe kandidaturat tuaja në këtë 30 qershor, ku ndonë se ishit pothuajse të vetëm, kemi emra të cilët me sa duket në të kaluarën kanë pasur probleme me ligjin. Po, dy gjëra të ndryshme. Nëse flasim për jo-n e Bashkimit Evropian, nuk ka një vendim e para, dhe nëse janë 3 shtete që janë jo dhe 25 që janë po, nëse Macroni thotë që ne nuk mund të zgjerojmë Bashkimin Evropian pa ndryshuar rregullat e lojës, dhe ndërkohë 25 shtete tjera me krye Merkelin kërkojnë që Bashkimi Evropian të marrë premtimet, kjo është një çështje që unë nuk e di se sa mund të lidhet me gjërat që nuk funksionojnë brenda kësaj mazhorance. E para, e dyta, ajo që thoni ju është një problem. Dua të kujtoj për ata që na ndjekin tani që në 2015 kjo mazhorancë ka çuar në parlament dhe ka miratuar një ligj për çështjet e dekriminalizimit. Partia Demokratike në 2016 ka sjellë një projekt që bënte disa shtesa të cilat e përforconin reagimin ndaj njerëzve të cilët kishin një kaluar kriminal. Fakti që nga 61 kandidat që konkurruan në zgjedhjet vendore deri tani për 3 Partia Demokratike na ka akuzuar dhe njëri është i provuar, tregon që kjo çështje është një çështje që të dyja forcat politike kanë, si thosh, e kanë gjykuar drejt kur i kanë bërë këto propozime, dhe propozimi i tretë është propozimi i kryeministit Rama, i cili do sjell shumë shpejt, do t'ia bashkangjisë ndryshimeve në kodin zgjedhor edhe të disa neneve, të cilat i detyrojnë organet ligjzbatuese që paguhen me taksat e shqiptarëve që
t'i verifikojnë kandidatët që konkurrojnë përpara se ata të kandidojnë. E para dhe dyta, partitë politike... Edhe në legislacionin aktual, një lloj detyrimi filtrash ka nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, 1/10 e deputetëve, kryeministri, parlamenti. Pra të gjithëve u bie një përqindje përgjegjësie për procesin e Ti ndajmë gjërat. Partitë politike e para nuk janë agjenci, nuk kanë agjenci survejimi. Partitë politike kanë rregulla, kanë statutet dhe respektojnë ligjin. E para, e dyta. Kjo kërkon që partitë politike të mos i çojnë kandidatët siç ka ndodhur deri tani në orën 12:05, që nuk i jep mundësi institucionit listë zbatuesi që të bëjnë verifikimet. Pra partitë politike duhet të çojnë kandidatët të KQZ-ja disa kohë përpara në mënyrë që të jepet mundësi, dhe ky është propozimi i kryeministrit, të jepet mundësi organeve listë zbatuese që të bëjnë verifikime, të verifikojnë kandidatët përpara se ata të futen në fushat, sepse as PD-ja, as PS-ja, as LSI-ja, as një parti tjetër e kanë të pamundur që të ndërtojnë brenda tyre struktura të cilat të zëvendësojnë institucione listë zbatuese siç është prokuroria, kontrolli i pasurive, shishi, janë disa institucione që merren me këtë çështje. Ky ka qenë një propozim i cili erdhi më njëherë pas denoncimeve për rastet e kryebashkiakëve nga Partia Demokratike. Pse nuk është bërë nisma konkrete deri më sot? Ja te kemi edhe provat për zotin Kajmaku që kanë ardhur nga prokuroria. Unë kam qenë kryetari i Komisionit ndryshimit ligjit të mediave elektronike në vitin 1997. Dhe di pse e bëm ne atëherë, sepse atëherë dolen mediat elektronike në Shqipëri, s'kishte vetëm një transmetues që ishte shtetëror. Menjëherë dolen një 10 televizion, u bën 15 dhe atëherë u detyruan ligjvendësit që të bëjnë një ligj i cili rregullonte në mënyrë tërësore se si duhet funksionojnë mediat elektronike private. Pra, jeta nxjerr probleme dhe ligjvendësit shumë mirë është që ti paraprin, po është e pamundur që gjithmonë ti paraprin, dhe prandaj është një proces dhe kjo kohë ka provuar që këto probleme ekzistojnë edhe partitë politike kanë përgjegjësi, po partitë politike deri tani dua ta theksoj këtë. Kanë patur vullnetin që të ndërmarrin se këto gjëra nuk zgjidhen me deklarata politike siç bën PD-ja. Mazhoranca, për shembull, megjithëse propozimi i Partisë Demokratike vitit 2016 është jashtëzakonisht shumë i ashpër, pa votat e kësaj mazhorance ai nuk do të ishte miratuar. Ashtu siç është miratuar me votat e opozitës propozimi i 2015-s. Dhe unë jam besim plot që edhe propozimet që do të bëhen nga kjo mazhorancë përmes asaj që ka deklaruar kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, do të miratohen sapo të miratohet kodi zgjedhor në mënyrë që ne të shkojmë duke e përsosur procesin e reagimit në dukurive që dalin në jetën e përditshme kur është fjala për kandidatët, që të mos i shkojnë në mendje. Ekspertët thonë se ndoshta duhet të penalizohen edhe subjektet politike, jo vetëm individët, dhe të bjerë e gjithë bara mbi ata të cilët ndoshta kanë fshehur elemente nga e kaluara, si zoti Kajmaku, zoti Babani. Tani, kjo është një çështje e diskutueshme. Në pamjen e parë, për shkak të emocioneve që krijon kjo gjë, pa diskutim që edhe partitë politike kanë përgjegjësi. Por nëse në një rast apo në dy raste ndodh që dikush nuk deklaron gjërat që kanë ndodhur para 25 viteve, dhe kanë kaluar shumë vjet, se këto janë histori që kanë ndodhur para shumë viteve, dhe shumë njerëz i kanë nënvlerësuar këto gjëra, disa me qëllim, disa pa qëllim, është e pamundur të kërkosh partisë politike penalizim, se partitë politike i ftojnë kandidatët. Unë jam ftuar që të plotësoj, se kjo është hera 7 dhe ka ndryshuar gjëra. Dikur mjafton lista e Fatos Nanos me firmën Fatosi dhe unë isha kandidat për deputet në zonën këtu në Tiranë ku kam kandiduar. Pastaj erdhën duke u përforcuar kriteret, duhet bëja disa deklarata, pastaj duhet merrja më vonë një vendim nga gjykata që ishte i padënuar, po ju dini që vendimet, këto lloj vendimesh kanë një fash kohore 10 vjet. Po çka ke bërë para 15 viteve dhe prandaj erdhën këto përforcime të ligjit. Vetë realiteti, ngjarjet që ndodhen përtej politikës. Tani këtu bëhet politikë në këto gjëra dhe unë nuk du të bëj komente për politikën që bëhet për këtë çështje. Rëndësishme është që sistemi të funksionojë, që sistemi të bëhet më i mirë, dhe unë besoj që këto raste që kanë ndodhur e kanë bërë sistemi më të mirë dhe jam i sigurt që në zgjedhjet që do ndodhin nuk do të kemi me këto ndryshime që do bëhen, nuk mund të them kurrë, asnjëherë se nuk thuhet kurrë, por gjërat do shkojnë drejt permisimit. Zoti Ulqini, duke përjashtuar për pak sekonda anën legjislative, për kredon moralit Partia Socialiste nëse flasim, a mund të dilni sot me justifikimin ende që nuk e dinim, nuk kishim informacione, nuk kishim kohë dhe është përgjegjësi personale, ndërkohë që këta janë kandidatët tuaj, garojnë me logot tuaja, përfaqësojnë Partinë Socialiste? Pa diskutim që kjo që thoni ju është një çështje që nuk i bën der asnjë partie politike, as Partisë Socialiste. Qytetarët nuk duan t'ia dinë fare se ka ndodhur para 25 viteve, para 30 viteve,
reforma, ata duan që kandidatët që çdo forcë politike çon për tu votuar. Për këndvështrimin qytetar po sigurisht. Dhe vetmi mekanizëm për të shmangur gjëra të tilla është të njohim problemet dhe të ndërtojmë instrumenta të cilat parandalojnë gjëra të tilla. Dhe unë besoj që për shembull, ne tani deklarojmë që është përgjegjësi personale e individit dhe duhet shkoj në asnjë rast Partia Socialiste nuk ka bërë atë që kanë bërë forcat e tjera politike, të gjitha pa përjashtim, që ti marrin në mbrojtje, në mbështetje kandidatët që kanë rezultuar me probleme. Por dhe kemi thënë, s'ka lidhje. I keni quajtur vetëm përgjegjësi personale, se janë pjesë të strukturave tuaja. Sigurisht që është përgjegjësi personale, sigurisht që secili do shkojë që ta mbrojë veten në gjykat, sigurisht që Partia Socialiste nuk bëhet ombrell për asnjërin, sigurisht që Partia Socialiste nxjerr mësime, sigurisht që këto mësime nuk janë vetëm morale, por janë gjëra që jetësohen në ndryshimet në statutin e partisë, që ne do t'i bëjmë edhe për këtë çështje në janar në kongresin e partisë, dhe sigurisht partitë politike, majorancat, po edhe opozita, bëjnë propozime që këto gjëra të rregullohen në mënyrë institucionale. Pra, tashmë po mirë mendohet refleksioni edhe në zbatim. Çdo gjë e keqe e ka një të mirë. Dhe kështu funksionon shoqëria. Legjislacioni kështu është përmirësuar. Nuk ka ndodhur që një parti politike, s'ka rëndësi se ku, në Angli apo në Shqipëri apo diku tjetër, të ketë bërë diçka ku nuk ka dalë dukuria, fenomenin, ngjarja etj. Legjislacioni gjithmonë përmirësohet. Nuk shumë tregues për të përmirësuar legjislacionin, sot kemi fakte të kryera. Jo, nuk thash fare këtë gjë. Unë po them që këto gjëra që kanë ndodhur përtej politikës, përtej se nuk e dim se sa do të ishin nëse Partia Demokratike dhe LSI-ja do të kishte kandiduar njëra 61 tjetra gjë, nuk e dim dhe unë nuk marr guximin të bëj paragjykime, të them etj, se kjo është një diskutim pa sekret politik. Unë po flas në terma që qytetarët dekriminalizimit janë distancuar. Po pse? Po mirë, Partia Socialiste nuk është distancuar. Jo, që është distancuar Partia Socialiste. Në të gjitha rastet, po marrim rastin e Shkodrës. Nuk është distancuar Partia Socialiste absolutisht. Nuk e dinim, thatë ju, dhe zoti Pietri u dërhoq. Jo. Ne thamë që zoti Pietri nuk ka punë me Partinë Socialiste. Zoti Pietri do të shkojë dhe duhet që ta serojë këtë çështje me drejtësinë. Zoti Pietri nuk mund të përdor Partinë Socialiste si çadër për të mbrojtur ato gjëra të cilat kanë ndodhur para X viteve edhe për cilat ka përgjegjësi personale. Dhe i vjen njëjti argument edhe për figurat e tjera. Për çdo gjë që ka ndodhur deri tani, ky është standardi, një standard që nuk ka funksionuar asnjëherë në Shqipëri. Është një standard që Partia Socialiste e ka vendosur në jetën politike. Edhe partitë politike kontribuojnë me standardet që vendosin dhe janë disa standarde të cilat nuk i kthehemi mbrapsht. Për shembull, ajo që ka propozuar Partia Demokratike me ndryshimet që janë bërë në vitin 2016, edhe pse janë shumë represive, nuk mundemi askush, kushdo forcë politike që të binë pushtet nuk mund ta ndryshojë, sepse janë standarde të përparuara, janë standarde që i bëjnë mirë procesit demokratik, vetë demokracisë për ta mbrojtur demokracinë nga elemente të tillë. Zoti Ulqini, edhe një pyetje të fundit, kemi kuriozitet për qasjen tuaj ndaj opozitës jashtëparlamentare. Kanë bërë thirrje sërish për zgjedhjet parakohshme, madje këmbgulin për ato 2 palë zgjedhje në një ditë, ndërkohë që reforma zgjedhore po bën bujën dhe zhurmën e saj duke u lënë të ndara në punët tuaja. Çfarë besoni se duhet ndodhë, cila duhet jetë qasja juaj ndaj opozitës jashtëparlamentare? Kërkohet kontributi i të dyave. E para duhet që të gjitha forcat politike të miratojnë me konsensus rregullat e lojës. Të miratojnë atë çfarë ka kërkuar Bundestagu, atë çfarë ka kërkuar Këshilli Evropian, që do thotë të jetësojmë në formën e neneve të gjitha sugjerimet që janë bërë nga OSB Udiri për 4 palë zgjedhje. 2013, 2015, 2017, 2019. Zoti Ulqini, a mund të dakordsohemi se Bundestagu Gjerman ka kërkuar edhe zgjidhjen e krizës me kontributin e të dyja palëve uljen e tryezë? Jo, unë po them kërkesat që janë bërë, po flasim për kërkesat. Nuk po flasim për opinionet, po flasim për kërkesat. Kërkesa e Bundestagut, kërkesa e Këshillit Evropian, kërkesa e gjithë institucioneve që monitorojnë proceset demokratike në Shqipëri, ka qenë që palët të miratojnë me konsensus rregullat e lojës. Unë kam qenë për gati një vit antar i Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe historikisht kam qenë pjesë e këtij komisioni. Dhe rregullat e lojës gjithmonë janë miratuar me konsensus. Pa patur rregulla loje të miratuar me konsensus, dhe konsensusi është krejt i nevojshëm për shkak se s'mund të ketë zgjedhje nëse ne miratojmë rregulla loje të njëanshme. Pra, e para, duhet miratuar ndryshimet në kodin zgjedhor. E dyta, duhet që këto të bëhen në komisionin ad hoc siç thot Bundestagu. E treta, duhet që këto të miratohen në parlament siç thot Bundestagu dhe Këshilli Evropian. E katërta, duhet që opozita, Partia Demokratike dhe LSI-ja çfarë kanë për gjërat të cilat propozohen në këto 4 raporte, t'i sjellin në Komisionin e Reformës Zgjedhore, majoranca
i kanë kërkuar Partisë Demokratike, opozitës që ajo ka një ulse, pra ka një karrige edhe me formë vetoje, po me një kusht që gjithë gjërat... Karrige të cilën e kanë refuzuar dhe jo nuk mund të shkoni në këtë finale, ndonë se nuk njohin komisionin dhe sekretarin e këtij komisioni. Është një gjë tjetër, unë nuk po flas për politikë, unë po flas për mënyrën se si funksionojnë proceset. Pra që do thotë për procesin se si duhet jetë në parim, por si do të qillemi në kohë ku jemi sot. Bundestagu ka kërkuar këtë gjë. Kështu ka ndodhur, ju garantoj për këtë, kështu ka ndodhur historikisht. Vetëm një herë, në vitin e largët 1996, rregullat e lojës janë miratuar pa konsensun e opozitës, që kemi qenë Partia Socialiste. Dhe duhet të them edhe një gjë tjetër. E vetmja mënyrë për ta miratuar reformën zgjedhore është saktësisht këto gjëra që janë përcaktuar nga Bundestagu dhe nga OSBE Diri. Sepse nëse dalim për te kësaj, atëherë Partia Socialiste ka kërkuar që të votojnë edhe emigrantët, sepse ata kanë një kontribut shumë të madh në ekonominë e Shqipërisë. Partia Demokratike ka kërkuar që të futen element të votimit elektronik për të patur garanci që të mos ketë gjëra që e ndryshojnë vullnetin e zgjedhjeve të kutia votimit apo të qendrat e numërimit. Opozita që është tani në parlament kërkon që të ndryshojë sistemi. Këto tre çështje janë çështje për të diskutuar, por Bashkimi Evropian, Këshilli Evropian, Bundestagu Gjerman, OSBE Dir, të gjithë Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar, sepse ata njohin shumë mirë situatën në Shqipëri dhe ata i duan më shumë Shqipërinë se që duam ne, kanë kërkuar një gjë. Këto gjëra ti diskutoni, por gjithë bashkë duhet vetëm një gjë, vetëm arbitri më specializuar në botë që është Odiri. Ato që ka thënë Odiri, ato të miratohen edhe kontributi gjitha palëve është se si ti kthejmë në nene, në rregulla kështu ligjore. Dhe dy janë çështjet kryesore. Marova është depolitizimi i gjithë administratës zgjedhore, një ngjarje mendoj unë e jashtëzakonshme për Shqipërinë, sepse partitë politike duhet heqin dorë nga komisionet, sepse ka 25 vjet. Të dyja palët, por propozimet e njëra tjetrës i quani jo serioze. Ja, këtu për shkak ka diskordancë. Gjithë diskutimet e partive politike janë të njëjta, po gjithë loja bëhet për të fituar kapital politik edhe për të bërë show. Por po them edhe një herë, nuk ka forcë politike. Nuk ka forcë politike që mund të jetë kundër kësaj depolitizimit të administratës zgjedhore, se si mund të ndodhë që pas 30 viteve votat numërohen nga partitë politike dhe partia që humbet tregon me gisht partinë tjetër. Është edhe gjykatës, edhe kjo është e para. Dhe e dyta, po kjo është e vërtetë. Nuk kemi ne dëshmitarët më të mirë të problemeve nga proceset zgjedhore vit pas viti në Shqipëri. Pa diskutim, po them, propozimit që janë bërë, që kanë bërë ndërkombëtarët janë të tilla që mund ta kapërcejnë këtë handicap. Dhe po them, propozimi i dytë i këtyre propozimeve që është përcitur në 4 palë raporte është që të ketë një transparencë maksimale për përdorimin e resurseve publike edhe të financimit partive politike dhe të fushatave zgjedhore. Këto janë dy gjëra për cilat OSBE Diri kërkon me çdo kusht që të ketë ndryshime në kod. Dhe unë nuk di që Partia Demokratike, që LSI, që Partia Socialiste dhe asnjë lloj partie tjetër, asnjë individ të jenë kundër kësaj gjëje. Gjithë debati bëhet, jemi ne dhe nuk duhet jenë ata që janë atje, sikur ata që janë atje i kemi caktuar ne. Se si do tuleni dhe kur do tuleni? Diskutimi bëhet për procesin, po jo për thelbin. Kjo është bindja ime, sepse është e pamundur që të ketë një individ politik sado pak i përgjeshëm që të jetë kundër këtyre dy gjërave. Më në fund, Shqipëria, dhe jam i sigurt, për te emocioneve politike, jam krejt i sigurt nga përvoja që kam në këto 25 vjet, më në fund të gjithë për këto gjëra do bijem dakord. Edhe palët politike bëjnë presion se duhet të përfitojnë. PS do që të ketë votën e migrantëve, PD që do që të fut këto. Ata që janë atje thonë që të ndryshojmë sistemin dhe disi është e bukur. Por ju keni bindjen për një kompromis. Po të ndryshohet sistemi, asnjë nga ata që janë atje, po të ishte sistemi ndryshe, siç e kërkojnë ata, asnjë nga ata nuk do ishin atje. A do duhet të ndryshohet sistemi? Është një nevojë vendi? Pa diskutim. Të gjitha sistemet politik, sistemet zgjedhore, ne kemi ndryshuar disa herë sistemin zgjedhor. Unë jam deputet që jam zgjedhur drejt për së drejtin zonë, jam deputet që kam ardhur nga listat e partive, i kam provuar gjitha si sisteme, janë sisteme demokratike. Anglezët kanë 500 vjet që i zgjedhin deputetët drejt për së drejtin zonë. Vendet e ulta, Hollanda, Belgjika etj kanë 200 vjet që i zgjedhin me lista, por me listat mbyllura. Vendet nordike me listat hapura. Të gjitha këto janë sisteme demokratike. Varet se si sa ato demokratike është implementimi i tyre. Mënyra se si funksionon procesi. Zoti Olqini, unë ju falenderoj që ishit sot. Faleminderit edhe nga ju.
$101 milion nuk do të qarkullojnë më në ekonomi. Në 9 muaj të këtij viti, mos realizimi i shpenzimeve kapitale të njohura ndryshe si investime është rreth 21%. $101 milion më pak se plani, apo rreth 21.3% më pak, janë shpenzimet e bëra nga qeveria për investimet publike. Problemi i realizimit të ardhurave ka ndikuar drejt për drejt në tkurrjen e investimeve për rrugë, ujësiellca, shkolla dhe programe në sektor si energjia dhe bujësia. Ndikuar edhe nga tavani shtrëngues që shkon për projektet e partneritetit publik-privat, shpenzimet kapitale për 9 mujorin janë sot më të ulta se një vit më parë dhe në të njëjtat nivele me të njëjtën periudhë të vitit 2017. Nëse vjen si tendencë, deri në fund të vitit do kemi rreth $130 milion më pak investime. Gjë që do thotë konkretisht 1% të prodhimit brendshëm bruto më pak për ekonominë shqiptare, e dhënë nga buxheti i shtetit. Kujdes, këto janë para që shkojnë drejt për drejt bizneseve që kanë kontraktuar ose fituar tendera të ndryshëm për ndërtimin e veprave publike dhe ka një efekt negativ të dyfisht. Një, bizneset dhe si pasojë punëtorë dhe si pasojë ekonomia nuk i marrin këto para. Elementi i dytë, nuk ndërtojnë vepra publike që do të thjeshtëzonin transportin, përmirësimin e produktivitetit. Financat kanë gjetur si rrugë për të shkurtuar shpenzimet edhe dy fonde të veçanta, si ai për politikat të reja të pensioneve dhe ai për kompensimin e pronarëve, nga ku mungojnë përkatësisht 1.5 dhe 1.9 miliard lekë, ndërsa qeveria nuk ka nguruar të ndërhyejë edhe tek rritja planifikuar e pagave për një pjesë të administratës. Sipas ekspertëve, ndërhyrje të tilla tek fondet për investime dhe politika sociale rrezikojnë të dëmtojnë ekonominë. Problemet me buxhetin si për të ardhurat edhe për shpenzimet, qeveria nuk i ka reflektuar as në aktin normativ të tetorit për ndryshimin e buxhetit. Ai nuk parashikon prekje të investimeve, rishpërndarje fondesh në favor të punimeve për bypassin e Fierit, shpronësimet e rrugëve, rikonstruksionin e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, rikonstruksionin e maternitetit të vjetër, për polin e drejtësisë dhe për argjinaturat lumore e kanalet ujitse. Ky riorganizim është bërë në dëm të investimeve të planifikuara për zhvillimin rural, për sigurinë ushqimore, mbështetjen për energjinë, për arsimin e lartë dhe atë profesional, si dhe për infrastrukturën rrugore. E ndërkohë, investimet publike nga ana tjetër ushqejnë ekonominë dhe krijojnë edhe vende pune, ndaj ekspertët Adrian Civici dhe Irena Beqiri bëjnë thirrje për kujdes, teksa sugjerojnë hartimin e një liste projektesh prioritare nga ana e qeverisë. Priorizimi i shpenzimit buxhetor është treguesi kryesor se sa seriozisht merret zbatimi i atyre politikave prioritare, i strategjisë zhvillimit dhe sa burimet tona financiare shkojnë në funksion të prioriteteve, qoftë për disa shpenzime të rëndësishme publike që kanë të bëjnë me arsimin, me shëndetësinë, me pensionet ose me politikat sociale, po dhe ajo pjesë e investimeve publike që ka të bëjnë me zhvillimin e disa sektorëve, kryesisht të zhvillimin e infrastrukturës apo sektorëve të tjerë të kësaj natyre. Rritja ekonomike në Shqipëri dhe punësimi vazhdojnë të ngelen shumë të lidhura me investimet dhe një pjesë e tyre janë dhe investimet publike. Përveç të ardhurave, ka ardhur koha që ta adresojmë më tepër se sa mbledhjen e të ardhurave, se si ecim me shpenzimet. Buxhetimi është një proces që i ka të dy pjesët, i ka edhe pjesën e të ardhurave edhe pjesën e shpenzimeve. Nëse për një moment do ta mendoni ekonominë një ndërmarrje shumë të madhe, ku shteti është aksioneri kryesor dhe vetëm tërheq nga ekonomia nëpërmjet të ardhurave dhe nuk hedh në ekonomi, pra nuk hedh kapitalet, investimet e veta në këtë ekonomi, kuptohet që performanca nuk do të jetë e mirë. Kështu që unë mendoj që qeveria e ka shumë të domosdoshme që të vërë një fokus dhe të prioritizoj investimet. Si që është bërë me dije, ditët e fundit më në fund, shtëpia Gjergj Fishtës do të restaurohet. Pak ditë më parë, në ditën e shënuar të lindjes së figurës poliedrike shqiptare dhe më të lartësuar të letërsisë tonë, i quajturi edhe si Homeri shqiptar, Ministria e Kulturës e prezantoi edhe atë që u quajt itinerari fishtjan për atë Gjergj Fishtën. Ky itinerar u paralajmërua të jetë sa fizik aq edhe shpirtëror, por për cilat rrugë bëhet fjalë, na e thot sot në studion e Ditari zonja Edlira Zhiti. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Çfarë është itinerari fishtjan? E kemi dëgjuar për herë të parë këtë vit nga Ministria e Kulturës dhe me sa duket nuk bëhet fjalë vetëm për restaurime, pllakata, sinjalistika, ka më shumë se kaq. Po, është e vërtet. Itinerari kulturor gjurmët fishtjane
është një mega projekt ide i Ministrisë Kulturës, lidhur me figurën poliedrike të atë Gjergj Fishtës, poetit ton kombëtar, ashtu si që e thatë, është quajtur Homeri fundit i Ballkanit. Është jo vetëm një poet i madh kombëtar, por është gjithashtu një publicist i madh, një studiues, dramaturg, satirist, përkthyes, akademik, politikan i shquar, arkitekt, pra veprimtaria e tij është e jashtëzakonshme dhe mbi të gjitha është në shërbim të gjuhës dhe të kombit shqiptar. Dhe kështu besojmë se meriton atë që Ministria e Kulturës e ka quajtur itinerar. Çfarë do thotë? Bëhet fjalë për destinacione fizike dhe jo vetëm? Po. Si që thatë, është fjalla jo vetëm për destinacion shpirtëror, por dhe për destinacion fizik. Ky mega projekt është i përbër nga projekte të tjera, shumë projekte të tjera, të cilat përputhen me një datë të caktuar në jetën e Fishtës, por shpesh disa data janë data të rëndësishme edhe në historinë e Shqipërisë, dhe si e tillë është menduar që një date të caktuar në jetën e Fishtës t'i përgjigjet një objekt fizik. Dhe këto projekte qëndrojnë, aq sa që bëjnë një mega projekt, aq qëndrojnë edhe si projekte më vete. Si ka nisur itinerari? Ju e promovuat në ditën e lindjes së atë Gjergj Fishtës? Në ditën e lindjes së atë Gjergj Fishtës. Së pari nis me vendin ku ka lindur Gjergj Fishta, sot atje nuk ekziston më gjë, është diçka simbolike, është menduar të ketë një rikonceptim të këtij sheshi nga ana e Ministrisë së Kulturës, për të vazhduar më tej me atë që ju e anoncuat edhe ne të gjithë, jo vetëm si ministri, po të gjithë si shqiptarë kemi shumë për zemër me rekonstruksionin e shtëpisë ku Fishta ka kaluar vitet e para të jetës së tij. Është projekti i rekonstruksionit të kësaj shtëpie, është rikonceptuar nga Instituti i Monumenteve të Kulturës. Duke mbetur sigurisht në identitet dhe për qenë hapur për vizitorët, besojmë puna fizike do të nisi? Për të bërë një destinacion i prekshëm për të gjithë shqiptarët dhe në këtë mënyrë t'i shërbej kujtesës të djeshme, të sotshmes, por mbi të gjitha të ardhmes. Pra është menduar që gjithçka të jetë e prekshme dhe qëllimi i Ministrisë së Kulturës është që këto projekte të jenë projekte të qëndrueshme në kohë, pra mos të jenë të ikin jo të përkohshme. Të tjera aktivitete për atë Gjergj Fishtën, me sa duket do të ketë trofime, personazhe të cilët do të marrin pjesë. A ka një lloj ftese se ku mund të shkojnë ata këto ditë, ku mund ta vizitojnë, ku mund të shohin këto lloj simbolikat vendosura për atë Gjergj Fishtën? Ministria e Kulturës, mbasi e ka përfunduar këtë projekt ide, do të bashkëpunoj me provincën franceskane, natyrisht, me studiues dhe botues të veprës Fishtës, me Institutin Albanologjik dhe me aktorë të tjerë të rëndësishëm për të bërë që ky projekt të shkojë drejt finalizimit konkret. A ka një kohë të përcaktuar për finalizimin e gjithë këtij megalo programi për Fishtën? Por jemi duke bërë hapa të ngadalshëm, por këto hapa do të jenë hapa të sigurt. Që ndoshta në përvjetorin e ardhshëm të kemi vepra konkrete për të shkuar dhe për t'i parë nga afër. Të shpresojmë. Zoti, unë ju falenderoj për gjithë informacionin që na sollët sot. Ishte kënaqësia ime. Ndërkohë të nderuar shikues, ne pas pak do të rikthehemi me të tjera informacione. Ju lutem qëndroni në rrugën europiane, ka qenë thirrja e fundit, e cila ka ardhur pikërisht nga kreu i Parlamentit Evropian David Sassoli, i cili pritet të vizitojë Shqipërinë, por edhe Maqedoninë e Veriut. E dim se popullsitë të dyja vendeve janë zhgënjur thellësisht nga dështimi i Këshillit Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit për shkak të vetos së pak shtete anëtare, thot Sassoli në deklaratën e tij adresuar Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. E ndërkohë ishte Rusia para kësaj deklarate që përmes ambasadorit rus në Bashkimin Evropian ftoi Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të bëhen pjesë e forumit ekonomik euroaziatik.
Pas refuzimit të Brukselit për t'i hapur dyert e antarësimit Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, një tjetër union është i gatshëm të mirëpres të dyja vendet ballkanike, ai euroaziatik. Ftesa erdhi nga përfaqësuesi i përhershëm i Rusisë në Bashkimin Evropian, Vladimir Chizhov, gjatë forumit ekonomik të Euroazisë në Verona të Italisë. Diplomati rus vlerësoi se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të gjejnë më shpejt mirëkuptimin brenda Unionit Ekonomik Euroaziatik sesa në Bashkimin Evropian. Jam i sigurt se vendet kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian e që janë lënë në ngrirje nga Brukseli mund të gjejnë një mirëkuptim më të madh në Unionin Ekonomik Euroaziatik. Bielorusia është i vetmi shtet europian pjesë e Unionit Ekonomik Euroaziatik i themeluar në 2014 nga liderët e Rusisë, Kazakistanit dhe Bielorusisë. Serbia nënshkroi një marrëveshje për tregtinë e lirë me Unionin e drejtuar nga Rusia, mes paralajmërimeve të Bashkimit Evropian se do të monitoronte nga afër një marrëdhënie të tillë. E negociuar prej 2016-s, marrëveshja do të lejojë eksportimin pa tarifa të 95.5% të produkteve serbe tek vendet që janë pjesë e grupit. Në Shqipëri po flitet gjithnjë më shumë mbi rrezikun nga ndikimi rus i përmendur së fundmi edhe nga ngarkuara me punë ambasadës amerikane në Tiranë, Leila Mosesuonësh. Ndërkohë kolegët e saj në ambasadën ruse pohojnë se Moska e mban të shtrirë dorën e bashkëpunimit, por refuzimi vjen nga Tirana zyrtare. Atasheu rus kritikoi gjithashtu edhe propozimin e mazhorancës socialiste për të miratuar një rezolut në parlament kundër ndërhyrjeve të huaja, veçanërisht atyre ruse në proceset elektorale në Shqipëri. E ne zhvendosemi me informacione në Kosovë, ku vazhdojnë bisedimet mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe lëvizjes vetëvendosje për formimin e qeverisë së re. Kandidati për kryeministër Albin Kurti postoi një foto në Facebook me Vjosa Osmanin me mesazh optimist për kapërcimin e sfidave që e presin Prishtinën zyrtare. Kosova do të dalë nga kriza dhe do të përparojë. Bashkëpunimi ynë është përkushtimi ynë, shkruante Kurti. Lideri i vetëvendosjes thotë se palët do të punojnë në të mirë të popullit dhe institucioneve të shtetit. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe vetëvendosja aktualisht po përafrojnë programet qeverise, ndërsa postet në ekzekutivin e ri do të bëhen publike shumë shpejt. Nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve atje ka theksuar se certifikimi i rezultatit të zgjedhjeve mund të zgjasë deri në dhjetor. Shkencëtarët lëshojnë një alarm të ri për përmbytjen e vijave bregdetare në të gjithë planetin për shkak të rritjes së nivelit të deteve. Një studim i ri thotë se matjet e raportit të fundit ishin të gabuara dhe se rreziku është 3 fish më i lartë. Miliona njerëz rrezikojnë të humbasin shtëpitë e tyre pasi qytetet të tëra pritet të zhyten në ujë nga rritja e nivelit të detit. Kjo pritet të ndodhë gjatë 3 dekadave të ardhshme, sipas një alarmi të ri të lëshuar nga shkencëtarët. Studimi i publikuar në revistën Komunikimet të Natyrës zbuloi se me intensifikimin e krizës klimatike, nivelet e deteve pritet të rriten mes 60 centimetrave dhe 2.1 metrave. Këto shifra mund të jenë edhe më të larta gjatë shekullit 21. Studimet e mëparshme u mbështetën për fat të keq në të dhënat e bazuara në matjet nga satelitët, të cilët nuk mund të dallonin ndërtesat nga toka. Ne zhvilluam një analizë dhe zbuluam se ato të dhëna e konsideronin terrenin 2 metra më të lartë nga se është realisht. Ky është një problem shumë i madh në kuptimin e cënueshmërisë nga përmbytjet me rritjen e nivelit të deteve. Zbulimet janë bazuar në të dhënat e përfituara nga inteligjenca artificiale, duke trefishuar vlerësimet e kaluara për territorin dhe popullatën që rrezikohej. Nga viti 2050, toka që strehon rreth 300 milion njerëz do të jetë e papërdorshme për shkak të përmbytjes së vazhdueshme të vijës bregdetare në shumë shtete të botës, përfshirë dhe Shqipërinë. Ekspertët ndërkombëtar nxisin rajonet që mund të preken, që të ndërmarrin veprime të menjëhershme për të shmangur katastrofat humanitare dhe ekonomike. Mënyra më e mirë për ta luftuar këtë është ngadalësimi i ngrohjes globale.
Ekspertët e organizatës botërore meteorologjike të mbledhur këtë javë në Gjenevë vënë theksin tek pasojat shkatrimtare të ndryshimeve klimatike, për të cilat bota dhe njerëzimi nuk janë të përgatitur. Sipas shkencëtarëve dhe kërkuesve, sot jemi ende shumë larg objektivit të vendosur në Paris për ndryshimet klimatike dhe pritet që deri në fund të këtij shekulli temperaturat në mbar globin të rriten nga 3 deri në 5 gradë mbi mesataren. Bota është mjerisht e papërgatitur të përballet me pasojat shkatrimtare të ndryshimeve klimatike në malet më të larta të rajonit, thon ekspertët e organizatës botërore meteorologjike. Zyrtarët, shkencëtarët dhe ekspertë janë mbledhur në Gjenevë këtë javë për samitin e organizatës botërore të meteorologjisë, për të mbledhur bashkë të dhënat shkencore dhe për të kërkuar zgjidhje për malet që sigurojnë më shumë se gjysmën e furnizimit të botës me ujë. Temperaturat gjithnjë në rritje, akullnajat po shkrihen, duke shkaktuar ndryshime në modelin e rreshjeve dhe nivelit të lumejve që prekin vendet në mënyrë të pabarabartë, e duke shndërruar furnizimin e botës me ujë, gjithnjë më shumë të paparashikueshëm. Edhe rreziqet natyrore po rriten gjithashtu, përmbytjet dhe urtëqet. This whole lake there was no lake in the early 1950s. Really? Right. The ice went all the way down to the end of the lake down there. Right. Zvicra është një nga vendet më të prekura, duke regjistruar rritje të temperaturave me 2 gradë mbi mesataren, që ka çuar në zhdukjen e 500 akullnajave për qark vendit që prej vitit 1850. Infrastruktura e ndërtuar në shekullin e 19 dhe 20 ka ndryshuar që nga ajo kohë, thekson John Pomeroy, kreu i burimeve ujore dhe ndryshimeve klimatike që drejton këtë samit. Mjerisht jemi të papërgatitur. Infrastruktura jonë është ndërtuar në shekullin e 19 dhe 20 në male, por sot ne nuk kemi të njëjtën klim si në atë kohë. Ndaj mund të kemi rreshje intensive në mes të stinës së dimrit, sikurse mund të kemi edhe thatësira të jashtëzakonshme. Mund të kemi edhe përmbytje, herë të përsëritura e herë të padëgjuara ndonjëherë. Kjo ndikon në shëndetin e njerëzve dhe aftësive të komuniteteve këtu që të jenë të pavarur. Të duket sikur po humbet shtëpinë tënde, dëbora që shkrin e lumenjtë të i fryrë, shkrirja e akullnajave, thellësia e borës, gjithçka me të cilën ne jemi mësuar duke udhëtuar në male, po ndryshon vit pas viti dhe vetë jeta në këto rajone po ndryshon. Ndaj duket sikur po humbasin shtëpinë. Një shkencëtar më tha se sa mahnitse i duke e gjitha kjo, por ishte njëkohësisht edhe i tmerruar, sepse ne ende nuk njohim tërësisht sistemin e maleve. Ne nuk mund të bëjmë parashikime mbi këto ndryshime të shpejta në të ardhmen. Dhe është një sfidë e jashtëzakonshme. Nuk kemi më kohë. Bashkëdrejtuesja tjetër e samitit, drejtoria ekzekutive e iniciativës për kërkime malore në Universitetin e Bern, thotë se shtetet pjesëmarrëse duhet të përmirësojnë sistemin e të dhënave dhe ta ndajnë mes tyre nëse duan të shmangin konfliktin mbi burimet ujore, pasi ndryshimet klimatike shkaktojnë efekte të paparashikueshme në furnizimin me ujë. Po, potenciali për konflikt ekziston dhe fatkeqësisht e kemi parë të ndodhë në shumë vende të botës. Ndaj duhet të jemi të ndërgjegjshëm se komuniteti i kërkuesve duhet të angazhojë edhe ata që ne njohim si diplomacia shkencore, që të ulen në dialog dhe të flasin për alternativat. Vetë sekretari i përgjithshëm i Organizatës Botërore Meteorologjike, Peter Italas, nxit shtetet që të jenë më ambicioze, pasi ende nuk është bërë asgjë për marrëveshjen e klimës në Paris. Kjo është çështja, nuk mund të presim më shumë. Duhet të fillojmë të veprojmë dhe të reagojmë brenda gjysmës së parë të këtij shekulli. Trendi negativ i shkrirjes së akujve dhe akullnajeve do të vazhdojë edhe për shumë dekada, së paku për 50 vitet në vijim. Por ne duhet të stabilizojmë situatën. Por deri më tani nuk kemi qenë mjaftueshëm ambicioz për të arritur targetin e vendosur prej 1.5 deri në 5 gradë, sipas marrëveshjes së Parisit. Po shkojmë drejt një ngroje globale 3.5 gradë mbi mesataren deri në fund të këtij shekulli.
Lëvizja për klimën nuk ka nevojë për vlerësime. Kështu shprehet aktivistja adoleshente Greta Thunberg, e cila refuzoi çmimin dhe shpërblimin financiar për mjedisin. Aktivistja falenderoi Këshillin Nordik, duke thënë se ishte një nder shumë i madh për të, por i kërkoi sërish zyrtarëve botror që të luftojnë ndryshimet klimatike. Politikanët dhe njerëzit në pushtet duhet të dëgjojnë dhe përdorin shkencën në mënyrën më të mirë të mundshme, u shpreh Thunberg. Aktivistja u kërkoi veçanërisht vendeve nordike që të bëjnë më shumë në luftën kundër ngrohjes globale. Ajo gjatë këtij viti ishte mes 300 të nominuarve për çmimin Nobel për paqen, që shkoi për kryeministrin e Etiopisë. E ndërkohë në vendin ton, pas një thasire të gjatë, u rikthyen rreshtet në pjesën më të madhe të territorit. Në zonat jugore ka patur stuhi dhe rebeshe, edhe në 10 ditët e para të nëntorit pritet që moti të jetë i ngjashëm. Megjithatë, për më shumë dhe me saktësi se çfarë na pret realisht, kemi meteorologen ton Tanja Porja. Tanja, mirë se vjen edhe sot. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të AdySjene. Në fakt, pas një thasire të gjatë është shumë e vërtetë ajo që u rikthyen rreshtet, megjithatë nuk është se ka informacion shumë premtues, pasi rreshtet në pjesë më të madhe të territorit gjatë ditës sotme dhe deri në këto momente janë ndërprerë, rreshtet mbeten prezente dhe afatshkurtër, pra her pas here kemi rreshje, por në kohë shumë të shkurtër, kjo kryesisht në zonat jugore. Presim që pjesa e dytë e ditës dhe mbrëmja të kthjellojnë motin. Për 2 ditë në vijim pritet që moti të jetë kryesisht i kthjellët, sigurisht që përjashtohet sërish juglindja, ku do të kemi her pas here rreshje, por të pakta. Megjithatë, 10 ditë që para i muajit nëntor premton që të ketë prezencë të rreshjeve, pra nëse e përkufizojmë me një fjali, presim një mot që 2 ditë janë thuajse me rreshje, pjesërisht me rreshje, dhe 2 ditë të tjera do të jenë të kthjellta. Kjo është kryefjala e 10 ditëve të parë të nëntorit. Për sa i përket temperaturave, në fakt ka patur rënje të ndjeshme mbrëm afër mes natës, megjithatë nuk është se ka ndryshime shumë të mëdha për sa i përket vlerave termike krahasuar dhe me stinën në cilën ndodhemi, jemi shumë pranë vlerave normale të vjeshtës. Nuk presim ndonjë ndryshim shumë të theksuar për ditët në vijim, qoftë për ditët e para të nëntorit, të cilat sjellin një rritje të lehtë, qoftë për pjesën tjetër deri nga data 9 apo 10 nëntor, dhe rikujtojmë sërish të gjithë shikuesit që nëntori, megjithëse do të kemi periudha shumë të shkurtra 2-3 ditore ku temperatura do të na japin ndjesinë të qenë si në stinën e dimrit, sërish muaji nëntor në shumicën e ditëve të tij do të ketë diell dhe temperatura të larta. Ky është informacioni përmbledhur, Alba, jo vetëm për ditën e sotme dhe për këto 3-4 ditë, por edhe për mbylljen e vjeshtës në përgjithësi. Faleminderit Tanja që na mban të mirë informuar mbi kushtet e motit çdo ditë dhe në çdo orë në ekranin e A2. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, rishojmë dhe një herë zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. $101 milion nuk do të qarkullojnë më në ekonomi. Në 9 muaj të këtij viti, mos realizimi i shpenzimeve kapitale, të njohura ndryshe si investime, është rreth 21%. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mblidhet nesër për mandatin e Agim Kajmakut, kryebashkiakut të Vorës që ishte i arrestuar në Greqi për falsifikim parash. Lulzim Basha i bën thirrje Partisë Socialiste të reflektojë dhe të pranojë zgjedhjet e parakohshme para se të ketë një dështim tjetër për çeljen e negociatave. Përfaqësuesi i përhershëm i Rusisë në BE fton Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të bëjnë pjesë e Forumit Ekonomik Euroaziatik pas refuzimit për hapjen e negociatave nga Brukseli. Albin Kurti takohet me Vjosa Osmanin, biseduan për përgatitjet për qeverisjen e re dhe sfidat që na presin, theksoi kryeministri në pritje i Kosovës. Shkencëtarët lëshojnë një alarm të ri për përmbytjen e vijave bregdetare në të gjithë planetin për shkak të rritjes së nivelit të deteve deri në 2 metra në 3 dekada. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për mëngjesin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë ritakohemi në orën 13. Ju vazhdoni që ndroni me AdySjene. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.